Zona e stadiumit Selman Stermasi do të kthehet në një kantier të madh ndërtimi, ku me projektin e studios OMA do të ngrihen të paktën 5 kulla, 2 prej të cilave në trupin e stadiumit. Jashtu quajtur nga qeveria e rihetëzimit Selman Stermasit, projekti lë pikpyetje mbi qëllimin e vërtet të këtij investimi në aspektin e zhvillimit urban. Qeveria e prezantoi si një hap përpara për futbollin dhe infrastrukturën sportive, por detajet e projekteve sugjerojnë se përfituesit kryesor do të jenë ndërtuesit dhe investitorët privat. Në garën finale morën pjesë 5 studio arkitekture, ku të gjitha propozonin një stadium të rrethuar me kulla shumëkatëshe. Kryeministri Edi Rama, i cili ishte pjesë e jurisë, paralajmëroi se kjo qasje shumë shpejt mund të shtrihet edhe në qytete të tjera. Ai kujtoi projektet e zhvillimit të stadiumeve në Korçë, Vlorë, Durrës, të miratuara pas 3 konkursesh ndërkombëtare në maj 2023. Historia e stadiumit Selman Stermasi është e lidhur ngushtë me ndryshimet urbanistike në Tiranë. Në vitin 2019, përmes një ndryshimi në planin e përgjithshëm vendor, kjo zonë u bë subjekt për plan të detajuar vendor, duke e kategorizuar si një hapësirë të re ndërtimi. Më vonë, në vitin 2022, bashkia i hapi rrugë ndërtimit të një kulle 9-katëshe. Ky precedent tregon se kur një zonë kalon në duart e zhvilluesve privat, përfundimi është i parashikueshëm, më shumë beton dhe më pak hapësirë publike.